Sa i përket interesve shqiptarve, nuk është kjo marrëveshje e cila mund të na garantojë neve as prezencën, as shtetformësinë. Kjo është marrëveshje e cila e dallon emrin e shtetit prej një komuniteti i cili është Maqedoni. Për ne shqiptarët ka qenë kontestuese për 27 vite, se është identifikuar vetëm një komunitet me emrin e shtetit.